s'ka. Përshëndetje zonja, mirë se ardhët në Kosovë të dhe. Përshëndetje. Se Astra e pas ka meritu shmimin, nuk ka diskutim. Po si të shkoj ty mendja me fillu një kompeticion t'il? S'far guximi, as një herën trojët shqiptare, nuk kemi parë në një organizim kur gratë të moshës pjekur dalin dhe sfilojnë. Pa tjetër, kjo është e vërtet. Unë organizoj shumë eventit të ndryshme në Shqipëri, të formateve të ndryshme. Dhe pse mos i jepni pak vëmendje gruas shqiptare? Dhe gjithë nisma e këtij projekti që mund të them, nuk ishte vetëm një sfilat në skenë, por ishte një mision për t'i dhënë gruas shqiptare vëmendje, për të nxjerrë në pa bukurinë shumë dimensionale të gruas shqiptare, sepse gruaja shqiptare ka shumë për të dhënë dhe ne duhet të krijojmë hapësira që gruaja shqiptare të gjendet aty ku duhet dhe të dëgjohet zëri njëkohësisht. Dhe pikërisht ky projekt vjen në kuadër të 8 marsit, pikërisht dita e të drejtave të gruas. Dhe ne kemi qenë në Elbasan, në qytetin tim të lindjes. Elbasani është qyteti i luleve, ashtu njihet. Dhe kemi sjellur për herë të dytë eventin Miss Mama. Vitin e kaluar ishte pak sa e vështirë për ta sjellë, me thënë të drejtën, sepse u ndje pak pjesa e paragjykimit. Që ç'është ky event, zonja të martuara me fëmijë, me vjera. A ka qenë pjesëmarrja më e madhe këtë edicion dytë? Patjetër, edicioni i dytë pasaj ishte më e lehtë për tu realizuar, pasi vitin e kaluar fal dhe mediave në Shqipëri që e promovuan këtë projekt, lam të kuptojmë që ishte një mision në mbështetje të gruas shqiptare dhe në vëmendje të gruas shqiptare. Pse mos e argëtojmë gruan shqiptare, pse mos përcjellim gjithashtu dhe idenë që mosha është vetëm një numër dhe vitet ikin dhe bukuria shpirtërore mbetet e njëjtë. Për cilat ishin ato karakteristika që do t'i plotësoj një konkurente, në këtë rast, zonja Orsa? Atëherë, ky event ishte i hapur për çdo grua që ishte mami dhe mosha varionte 30 deri në 72 vjet këtë vit. Ishim zonja vetëm moshës së tretë, 72 vjeçare dhe ishte vërtet kënaqësi e madhe që këto zonja gjen kaq forcë brenda vetes. Dhe nuk ishte kritere, as linjash, çdo grua vinte dhe kishte domethënë mundësinë të ishte pjesë e këtij projekti. Por, gruaja që do të merrte dhe çmimin e parë, do të ishte ajo që do të kishte mundësinë të përcjellte vlerat e një gruaje të vërtetë. Sepse Astra Sopi, çfarë guximi? Jeni 61 vjeçë, po? Në prill e bëj 60. Në horoskop dash, pak më vonë do flasim për astrologjinë kemi njoftuar. Fillimisht, kur i the të afërmve se do marrësh pjesë në të konkurs, a patën hezitime, a të inkurajun, apo ndoshta mbas e ka ndashme ta ndrumendjen? Kështu paragjykime kam dëgju shumë, mirë po mu ato nuk ma thejnë mendjen as pak, se une du e baj ato që kam dëshirë vetë, po për krahin e kam pasë gjithmonë nga fëmijët e mi dhe paragjykimet mu vetëm që më bëjnë më të fortë. A ke marrë më herët pjesë në ndonjë konkurs bukurie? Jo, nuk kam marrë pjesë. Është hera parë? Hera parë. A që është ardhë deri te kontakti i parë edhe te vendimi? Çka të shtyre me shku me një konkurs tash? Po, kontakti i parë isha me disa shoqe dhe ato me Shprisa Gashin. O, mik, zonjën e ndëruar Shprisën, cëllë në përshëndesin. E përshëndes shumë. Dhe isha me ato, pastaj Sevdia e Hoxha. Dhe Sevdia kishte një lidhje me Gjildën. Ajo më preferoje, më tha, donë të vishë, të marrë shpjesë Miss Mama.